Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Shëroni dhimbjet e kokës me vetëm farat e limonit, do ngeleni pa fjalë. Ata që vuajnë nga dhimbjet e kokës e din se sa shumë i kufizon kjo gjë. Migrena, e cila është një nga llojet e dhimbjeve të kokës, shkaqet me pulsione të forta në njërën anë të kokës dhe nga njëherë në të dyja. Mund të shoqërohet nga fotofobia, të përzira dhe të vjellat, stresi, nxehtësia e tepërt, kalimi i shumë orëve pa ngrënë dhe pa gjumësia janë disa nga shkaqet e migrenës. Por lajmi i mirë është se nuk do të bombardoheni më me qetësues për qetësimin e dhimbjeve. Ti është përdorni farat e limonit. Limoni është një agrum i pasur me vitamin C dhe minerale si kaliumi, tashmë i njohur për përfitimet e tij në kuzhinë dhe estetik. Por ajo që shumë njerëz nuk e dinë është se limoni ka gjithashtu veti të rëndësishme që ndihmojnë në parandalimin dhe trajtimin e sëmundjeve të tilla si dhimbjet e kokës dhe migrena. Kjo sepse limoni ndihmon në tonifikimin e enëve të gjakut dhe hipertensionit, i cili zakonisht lidhet me këtë lloj dhimbjeje. Veç të tjerash, limoni është përdorur për të luftuar bakteret dhe për të përmirësuar sistemin imunitar, për të provuar tretjen dhe si sekretues. Mund të thuhet që substancat ushqyese të gjendura tek farat e limonit janë të ngjashme me ato të frutit. Mënyra më e mirë është të shtypni disa fara limoni dhe t'i mirni ato duke i holluar në një gotë me ujë të ngrohtë. I vetmi ilaç natyral i cili eliminon dhimbjen e kokës. Nëse vuani nga dhimbja e kokës kronike, mund të gjeni veten duke marrë më shumë se një thjesht një ibuprofen. Ndërsa ky lehtësues dhimbjesh mund të jetë efektiv në lehtësimin e dhimbjes të kokës, trupi juaj mund të krijojë një tolerancë duke i bërë ato më pak efektive. Përveç kësaj, marrja e shumë ilaçeve mund të çojë në ulqërat e stomakut dhe efektet anësore të tjera të pakëndshme. Shtimi i alternativave natyrore në rutinën tuaj mund të ndihmojë në zvogëlimin e nevojës për mjeksi të dhimbjes së kokës dhe të ofrojë lehtësim nga dhimbjet dhe siklet ngacmues. Hudra dhe mjalt. Hudra është një ushqim popullor, medicinal në shumë kultura. Në të vërtet, trajtimet që përdorin hudër datojnë prapa në Egjiptin e lashtë dhe Greqinë e lashtë. Mjalti është gjithashtu një ushqim popullor shërues dhe është përdorur gjërësisht në botën perëndimore, derisa populariteti i antibiotikëve është rritur. Vetit antiseptike të mjaltit dhe provave lehtësuese të dhimbjeve të gjetura në hudhër e bëjnë këtë kombinim një ilaç të fuqishëm në shtëpi. Provoni këtë recetë, qëroni 10 thelpinj hudhër, vendosni ato në një kavanoz xhami dhe mbuloni me 2 gota mjalt, shtoni në disa kokra piperi, mbylleni kavanozin dhe lërini të paktën për 5 ditë. Hani një lukë sa herë që të ndjeni një dhimbje koke. Gjithashtu duhet të dini se mund ta merrni këtë ilaç edhe nëse nuk keni një dhimbje koke. Nëse merrni një lukë në mëngjes dhe në mbrëmje, ajo do të shërbejë si një nxitje e sistemit imunitar. Kurat natyrale kundër dhimbjes së kokës gjatë vjeshtës. Vjen një pikë kur të duket sikur e gjithë bota të është kthyer kundër dhe stresi arrin kulmin duke u shpalosur në formën e një dhimbje koke që të mposhtë, cila është zgjidhja e një dite të keqe që nis dhe mbyllet me një dhimbje koke të ashpër. Rruga e shkurtër është të marrësh një tabletë farmacie me shpresën që do ta shuaj dhimbjen sa hapë mbyll syt. Ka njerëz të cilët preferojnë çajin e kamomilit dhe të tjerë që preferojnë ta durojnë në heshtje. E vërteta është që kur vjen puna tek dhimbja e kokës dhe të tjerë, jemi të gatshëm të bëjmë çdo gjë, vetëm të mos zvuajmë. Dhimbjet e kokës karakterizohen nga një presion që rresi çekan mbi qafë,
Supe në majtë të kokës dhe rotu saj, por ka edhe më të rënda. Migrena nga ana tjetër është ndjesia e pulsimit në të dyja ose në njërën anë të kokës. Simptomat gjithsesi variojnë nga njeriu dhe nga shpërsia e dhimbjes. Gjenxhefili. Gjenxhefili njihet si mrekulli kundër dhimbjes së kokës dhe për fat të mirë e gjejmë në shtëpi pas një problem. Si mund ta përdorë gjenxhefilin kundër dhimbjes së kokës? Mund ta përdorni si çaj duke përzierë sasi të barabarta të lëngut të gjenxhefilit dhe limonit. Këtë mund ta pini 2 herë në ditë. Me gjenxhefilin mund të përgatisni një past duke përzierë pluhurin e zhardhokut dhe 2 lugë gjelle me ujë. Lyeni ballin me pastën e gjenxhefilit dhe prisni disa minuta që dhimbja t'ju lehtësohet. Vaj livandos. Livandoja ka një aromë fantastike dhe konsiderohet si një kurë natyrale kundër dhimbjeve të kokës, thjesht duke nuhatur aromën qetësuese të vajit esencial të livandos, mund t'i kursejni vetes shumë dhimbje. Hidhni disa pika të vajit në një shami dhe nuhasni aromën e këndshme. Ju mund të hidhni 2 pika vaj në 2 gota me ujë dhe të nuhasni avullin e krijuar. Kanella. Kanella është erëza e mrekullisë dhe funksionon kundër dhimbjeve të kokës. Grini shkopin të kanellës holl dhe pluhurin dhe bashkoni me ujë duke formuar një past kanelle. Lyeni ballin dhe pjesët anësore të kokës me të dhe qëndroni shtrirë për 30 minuta. Më pas shpërlarni zonat e lyra me ujë të vakët. Bërziloku. Zdjeni 3 ose 4 gjethe të freskët a bërziloku në një filxhan ujë të nxehtë. Shtoni mjalt dhe pijeni çajin ngadalë. Mund të përtypni edhe disa prej gjetheve ose të nuhasni avullin e lëshuar nga bërziloku i zier. Mollët. Nëse zgjoheni me dhimbje koke, hani më njëherë një fetë moll me krip dhe pini ujë të vakët më pas. Ju mund të hidhni edhe 2 lugë çaj me uthull molle në një gotë ujë. Shtoni mjaltë dhe lëng limoni dhe pijeni 2 ose 3 herë në ditë. Kura e uthullës së mollës, në rast se vuani nga një formë migrenës dhe përjetoni një ose disa prej simptomave si të vjella, kokë që vjen vërdall, lëndime të tjerë, duhet të provoni këtë ilaç të thjeshtë, duke përdorur vetëm 2 përbërës, uthull dhe ujë. Përzini 50 ml uthull dhe 50 ml ujë në një filxhan. Lagini flokët e derdheni përzier mbi majën e kokës, në mënyrë që ajo të rrjedhë duke lagur qafën tuaj. Procesin bëjini ngadalë, vendosni një peshir shumë të butë rreth kokës dhe siguroni që pjesa e sipërme e kokës është mbuluar. Vendosni fytyrën poshtë në shtrat me krahët tuaj përgjatë trupit dhe sytë mbyllur. Qëndroni kështu për 10 minuta dhe pastaj mund të ngrieni dhe të përjetoni rezultate të mahnitshme. Nëse është e nevojshme, përsëriteni procedurën derisa migrena të zhduket plotësisht. Ky është padyshim ilaçi më i thjeshtë dhe më i efektshëm dhe i shpejtë për migrenën tuaj. Një kur tjetër natyrale e cilësuar si efektive për dhimbjen e kokës ka si përbërës kryesor limonin. Limoni është shumë efektiv dhe i fuqishëm për të trajtuar dhimbjen e kokës, sepse është freskues dhe zbutës, plus ndihmon në ruajtjen e ekuilibrit të acidit alkalik në trup. Pirja e ujit të ngrohtë të përzier me lëng të shtrydhur nga gjysma e limonit do të zëvendësojë intensitetin e një dhimbje koke të tmerrshme. Ky ilaç natyral është mjaft i dobishëm për dhimbje koke të shkaktuara nga gazi në stomak. Mirë po ekziston edhe një tjetër mundësi në përdorimin e limonit. Kjo metodë kap si detyrë aplikimin e lëvorëve të limonit të shtypur në ballin tuaj për të lehtësuar më njëherë dhimbjen. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona. Nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato, faleminderit që e pat videon ton, shpërndajni këtë video në profilin tuaj,
në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.